Shqipëria dhe shqiptarët në Europën e Piut të dytë. Është libri autorit Aurel Plasari, i cili e vdrit me pozicionin e arbërisë në raport në kontinentin evropian gjatë periudhës së luftrave antiturke të udhëzuara nga Skënderbeu, si dhe periudhën pas tyre. Kjo qendresë në ndërtimin e heroit Gjergj Kastrioti konsiderohet dhe si një mbrojtje ndaj krishterimit. Pjesëmarrja dhe pjesëdhënja e arbërve dhe arbërisë e shqiptarëve dhe Shqipërisë në këtë lloj Europe, në këtë koncept klasik tradicional humanist Europës, ky ka qenë shqetësimi im dhe ky është shqetësimi edhe në këtë libër. Në libër janë edhe disa nga dokumentet e kërcënimit me shkishërim për dukagjinët, sepse ishin aleat të turqëve. Në studimin e Plasarit vjen figura e njohur e humanizmit, Enea Silvio Piccolomini, i cili ka aktualizuar konceptin e Europës me veprën kushtuar Papa Piu II. Europa në kuptimin gjeografik, kulturor, historik dhe politik është diçka tjetër, është një entitet tjetër. Libri Shqipëria dhe Shqiptarët në Europën e Piut II vjen pas veprës që studiuesi Aurel Plasari ka kushtuar heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu.